Populli i Musës. Edhe Musa i ftoi të i besohet Allahut një. Ai tha, o populli im, nëse besoni vërtet në Allahun, atëherë tek ai mbështetuni. Populli i Musait, së bashku me faraonin dhe paria e tij, pasuesit e faraonit thanë, çfarëdo shenje që të na sjellësh për të na u bind neve, ne nuk do të besojmë ty. Edhe siç e dimë në historinë e Musës, çfarë mrekulli kishte Musa. Çfarë mrekulli Allahu i kishte dhënë atij, megjithatë nuk i besuan. Populli i Isaut alejhi selam, Isau i tha, vërtet Allahu është Zoti im, Zoti juaj, andaj adhuroni atë, kjo është Rrugë e drejtë. Megjithatë nuk i besuan. Ata i thanë, siç thotë Allahu në gjuhën e tyre, kjo s'është tjetër veçse magji e hapur. Nuk i besuan. Edhe pse që mrekullia e Isës si foshnje ishte, kur ka lind, ka komuniku si foshnje, ka folë, e kanë pa dëshminë, megjithatë nuk i besuan. Çfarë populli ishin ato?